Ndeshja e futbollit na tregoi se kemi akoma shumë për të bërë në mënyrë që ritmi ndryshimit të jetë solid, i qëndrueshëm dhe i pathyeshëm. Ka qenë thelbi qëndrimit të kryeministrit shqiptar Edi Rama, i cili është pyetur në Harvard lidhur me incidentin e ndodhur në Beograd, gjatë ndeshjes së futbollit Shqipëri-Serbi. The first way is the easiest one. To go backwards. Rruga e parë është ajo më e lehtë e kthimit mbrapa dhe përgjigjes me të njëjtin ton, me të njëjtën gjuhë të vjetër të politikës. Por a ja vlen të luftosh për këtë rrugë nëpërmjet saj? Apo është më mirë të luftojmë për të kaluar edhe këtë moment kaq të trishtueshëm dhe zhgënjues dhe të shikojmë përpara për hir të gjeneratave të tjera dhe për hir të shansit që na është dhënë nga kjo mundësi historike, që të gjithë së bashku të shikojmë drejt së ardhmes, të cilën kemi mundësinë fantastike ta shohim si një horizont konkret në horizontin e Bashkimit Evropian. Unë besoj se kjo duhet dhe kjo do jetë rruga jonë, rruga e Shqipërisë. Shqiptarët nuk kanë qenë kurrë as destabilizues të Ballkanit dhe as agresor kundrejt askujt. Dhe nëse shqiptarët sot janë në një pozitë më të mirë nga ajo e 20-10 viteve më parë, kjo e ka një kuptim. Unë besoj fort se kuptimi i kësaj është se ne kemi përfituar atë çfarë kemi ndërtuar nëpërmjet rrugëve paqësore dhe aspekte të dëmshme kundër askujt për të kërkuar një vend më të mirë në rajon. Lidhur me vizitën e tij në Serbi, e cila po shoqërohet me një propagandë antishqiptare, Rama tha se ky incident nuk duhet të shërbejë për ta izoluar sërish Ballkanin nga Europa. I have to admit that Serbs have shown to Më duhet të pranoj se serbët treguan se kanë një fantazi më të madhe se ne dhe shumë më tepër imagjinat katastrofike se sa ne jemi në gjendje të kemi, sepse ata janë ende në telashe të mëdha me të kaluarën e tyre. Kur unë dëgjova për gjithë këta njerëz që në një farë mënyrë arritën të mashtronin edhe botën, shpresoj vetëm për një moment. Që gjithë shka ndodhi ishte vetëm për shkak të një flamuri, sepse unë besoj se të luftosh me flamurin e një tjetri, në një farë mënyrë është si të mos ishi aftë të largosh fantazmës tënde, të kaluarës tënde, është njësoj si të luftosh me veten tënde, kështu që është problemi i tyre, nuk është problemi ynë. Problemi ynë është që të sigurojmë që nuk duhet të humbasim këtë mundësi fantastike që ne kemi dhe ne mund t'i tregojmë botës, mund t'i tregojmë Europës që ballkanasit janë në gjendje të ecin përpara, dhe se ballkanasit nuk e meritojnë të izolohen siç ata kanë qenë të izoluar. Ne nuk duhet të harrojmë çfarë ndodhi në Berlin. Ajo që ndodhi në Berlin është historike. Është në dorën tonë të tregojmë nëse jemi gati të shkojmë përpara dhe nëse jemi gati të jemi partner me Europën, ashtu siç edhe ne aspirojmë. Kështu, nëse është bëhe, ne duhet të jemi.